Me rastin e ditës kombëtare të shtetit të Katarit, ambasadori i këtij vendi në Shqipëri, Yusuf Al-Sai, organizoi një pritje madhështore. Diplomat, përfaqësues të qeverisë dhe politikës, por edhe të ekonomisë, të artit dhe të kulturës, janë bërë pjesë e kësaj pritje të organizuar në një ditë të rëndësishme për shtetin e Katarit. Katari është një ndër shtetet që ka investuar në Shqipëri përmes disa projekteve në infrastrukturë, në sektorin energjetik, në shëndetësi, turizëm, arsim e fushat të tjera.